Mirë lojës, mos bëni sulm me kohë. Jo, jo, jo. Ose qëndroj asaj që thua, ose mos hajde me Ti me Tirin, ç'a bëre ti? Okej, shpifur. Ti me Tirin, ç'a Jo bëre? me Tirin. Ç'a bëre Jo me me Tirin? Tirin, për ndesa ditë më shumë, sa djali tuaj A, se provoje. Provoje. Pra, ti ke qenë ai që e ke sulmuar. Shpife për një informacion jashtë, që ti e din shumë mirë që nuk mund të Ju i ke bërë provohet. krahasimin, mendoni se ju dilni më të Provoje. pastër. Hajde Lori, hajde, provoje. Duke bërë krahasimin, ju dilni, mendoni se dilni më të pastër. No, amore, nuk punon kështu. Jo, më ti na i përmendësh ne, ne ty mos të të përmendim gjë ne, se të Moj, të ma mbaj ty në, përmendi, të po të nuk mbaj është ty në kuti krahasim, ty. nuk është krahasim, nuk është krahasim, sepse neve e dim. Nuk është krahasim fakt ke drejtë se ai kishte partnerin këtu në shtëpi. Nuk, Kishte jo, partnerin jo, në jo, vend nuk është shtëpi. krahasim, sepse ne e dim që ka qenë një shpifje, Ke jo, të jo. drejtë. Ai Ke qenë brenda në djali shtëpi, kishte dhe ne e dim që ka partnerën në qenë këtë shtëpi, shpifje. prandaj s'jemi njësoj. Tani, Ne janë partnerët dy. i kemi jashtë. Janë dy. Janë, e, pikërisht më dole tamam aty ku Ai doja. kishte në shtëpi pra, këtë po të them, prandaj Më s'është dole aty krahasim. ku doja zemër. Sepse ti, mbrëm në darkë the, do ngelemi shok jashtë me Vajzë Aldon. dashur, nuk kam Tani kur ti shpifur. ke partner në shtëpi. Nuk kam shpifur. Kur ti ke partner në shtëpi. Nuk kam shpifur. Kur ke Shpifje e partner, ke thënë ti. kur Unë ke nuk kam partner në shpifur, shtëpi, sepse këtu ka si mund të kamera bësh në shoqe shtëpi me një dhe shef person çdo që ka gjë. interes me ty? Lind pyetja. Kur ti ke partner në shtëpi. Nuk e kam thënë kur kemi qenë, tha, kam thënë ditët e fundit se si më shef, po ti nuk ke qenë e vëmendshme dhe ke dashur vetëm të më sulmosh mua. Ditët e fundit. Ditët e fundit thash, se si më shef tani, se unë nuk e kuptoj çka kërkon që më shef ashtu. Dhe ja kam dhënë dhe mundësinë, i kam thënë, o djalë, në rast se ti do ishe prekur, ti do vje, do thoje mua, o Danja, di si është puna, të kam parë, sepse kam pas shumë rezerva, dhe ai vërtet është një natyrë që ka rezerva dhe të shef, thot, vi të ta them apo mos ta them. Dhe kam thënë tekstualisht, o ke pëlqy për mua, se na çmende që më shef në për shtëpi, ose ke gjëra që do të mi thuash dhe s'mi thua dhe rezervohesh. Hajde dhe mi thua, ja kam thënë tekstualisht. Dhe e kam thënë fjali të plot, se si më shef ditën e fundit, do ta ndaj mendjen. Ti më erdhe, vetëm se doje të më sulmoje, më the mu, si ke ndejti me të djalin, kur ti tani e thua që Ore, unë po të them ditët e fundit, nuk po të them kur kemi ne bashkë, se unë s'jam idiote. Unë largova atë që iku, kur e pash se si më shifte, e largova. Ta seroj ai? A ta ka seru ai? Si të shkonte? Ai s'më ka sqaruar më. Ja Atëherë kam ti dhënë si mund të mundësinë, thua, nuk e ka si mund të thua atëherë unë do bëhem shoqe me të jashtë kur ai nuk të ka sqaruar edhe mund të jetë opsioni që ai të shikon me ata sy që mendon ti. A ka okidoqi që thua ti? Unë tek e fundit nuk e mendoj atë gjë. Tek e fundit, prandaj Po e ja kam the, dhënë dhe mundësinë. Ama e the, Prit e pra, the, prandaj- e the, edhe prandaj- mos më thua.